Përshëndit nga kuzhina Neri, sot kam vendos me ndo me juve edhe një recet natyrale për rritjen e flokve. Nuk pjo them 2 cm çdo dit, por pjo lo juve mjë thon 2 cm për çdo javë që kanë një rrit, pra edhe e bindeni vetë. Për juve që keni probleme me ramet flokut edhe që nuk ju rriten ose ju rriten te për kadale. Krejt që kanë nevojitën janë vazelin, si që përshefni, se në Gjermani ka me ble, se në Kosovë në markete, këmë po vetë, një lugë të gjeles vazelin, një lugë të gjeles, këtu në Gjermani, recin nus yl, pra, në Kosovë vaj kastar e bleni, në barnatore, një lugë të gjeles, pra, me vaj recini, ose vaj kastore. Bismillah e marrim të ashti. Një lukë të gjeles me vaselin edhe qesim në pjot. E kemi qitë vaselinën, e marim tash një lukë të gjeles vajricini. Të dy këta përbërës i qesim në një pjot. E shifni vetë pra edhe do bindin e vetë për efektin që e ka super rritin. Në nën tjetër marim ujt fal, ujt nëzit, edhe qesim në pjotën për fundi. Edhe tashti e përsina edhe vazelinën edhe vaj ricin. Dhe i sot e shkrijet pra vazelinën. Edhe nëzit pra pjotën e ujt. Pasi që është shkri vazelina, pra edhe është përzi me vajnë e ricinit, e hekum këtë pjatën pra prej ujtë nëzit, edhe përdorimin e bëni kështu. Gjdo dit, mbrëmje shambull, gjdo dit, nga kjo mos e meni edhe e aplikoni në lëkurt flokve mas pari, tek arrojt, edhe me onën e gishtave, dy duarve, i bëni masajë pra kukës për ndryshe krest juve, një 5 minuta, edhe nuk e pastroni kryt, ose nuk i pastroni flakt, mundini edhe mojat e flakve, pak me i bo me këtë, por kryesisht duhet pra rajt, rajt lëkuren e flokut me bo masaje me këta dy përbërës. Gjdo dit pa ndalë heq. E shqipni vet edhe keni më bind vet, pra si ka një rrit flokt natural edhe në vende ku ju ka në ra flokt, se do mos për para ftyrës e keni vrejt, në onë në shmajt, në onë në djallët, ajo bohet mas shumët edhe kër femrat i ngrejnë sytë kështë mas shumët e të frizerkat edhe i lidhin këto bisht flokt nëllë. Të na mas shumë të që shtë e kemi zakon, edhe prej lastikut të flagve që i shtërmujna shumë, aty e ke po përpora në dy ondë e veç shkuan të bëhet balusha. Kështu që ku ju kanë ra flagt, pra e lyni, qatë pjesën, lëkurës edhe kretë, krytë, rajt, i bani masaje, gjdo ditë pra me këta dy loj përbërës që i përmenda, edhe keni me po keni me vrejt, se qëfar ndëshimi keni e pasë normal mandej, i pastrani flakt, kure keni kohën, ta shune nuk e di se si i pastrani kohët, i kur gjdo dit i pastrani flakt, për është shumë kesh mi pastru flakt gjdo dit, ma e mirë është njëherë deri në dyherë njëllë, se ja he kretat i ndyhe në flakve, pra ta dhe së nuk rritën, edhe veq e dëmëtan edhe ma shumë. Kështu që, kur t'i vje koha i pastrani si gjithmon, amo, kure qitni, qitë vazelinën edhe ketë vajnë ricinit, nuk i pastrani flakt, veç i bani masaje edhe lani ashtë mbrëmje, mundeni me qitë një kapoqë që janë të frizerkave, kështë që i kemë kërë i nxerusin flakt shambull, të natën edhe e lani ashtë pra pa pastru, keni me po vetë ndryshimin. Juve përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija, dire në recetën e radhës nga kuzhina Neri ju them, miru pofshim.